sistemi gjyqësor me rishiku pak hartën gjyqësore të gjykata, pra duke reduktu disa degë dhe njëkohësisht duke i shkri disa gjykata dhe është tepër me rëndësi që ne të kemi vetëm një ligj për të gjitha gjykatat në vend, përfshi gjykatën supreme deri te dega më e vogël, që funksionojnë në sistem unik të rregullave dhe me parametra krejtësisht unik të motës së performancave dhe të vlerësimit, por të administrimit. Kemi pas një strategji që është vlerësuar shumë, strategjia për sundimin e ligjit, edhe pse rrugës kemi pas që ka pas devijime të shumta nga ana e politikave që janë ndërmarrë nga qeveria, sepse diçka tjetër kanë miratu në strategji, diçka tjetër kanë punu që ka ardhur ndesh me këtë strategji. Si vlerësoni rezultatet që janë arritur në praktik në këtë strategji? Në 2022 dhe 2023 ka pas një angazhim serioz, me thonë drejtën. Dhe du me thonë kretë me hapër, du të me falenderoj Ministrin e Drejtësisë në atë kohë. E ka pas gjithë angazhimin për me zbatu dhe me koordinu realisht komplet strukturën e institucioneve që kanë pas detyra nga strategjia e sundimit ligjit. Ka pas një koordinim fuqishëm me partnerë ndërkombëtar, sidomos me projektet e Bashkimit Evropian. Ka pas shumë rezultate. Është mbetë rishikimi i planit veprimit, sepse me qenë se ka pas një kohë gjatë nga artimi i strategjisë deri te mirëtimi i saj, atë natyrisht disa nga aktivitetet kanë dalë si të panevojshme dhe ka qenë nevojshme të rishikohen. Mirë po, do të me thonë që nga disa prej institucioneve ka pas një sjellje krejtësisht indiferente ndaj detyrave që gjeneroheshin nga strategjia e sundimit ligjit. KGK-ja e tha me shumë përgjithësi, janë gjitha raportet, ka qenë njëri prej institucioneve që ka pas përkushtim maksimal në zbatimin e tërësishëm të kësaj strategjie. Rëndësia e kësaj strategjie dhe roli i kësaj strategjie ka qenë në kuptimin që veprimet do duhet ishin të koordinuara, të njohura për institucionet, por njëkohësisht edhe rezultatet e përbashkëta. Nuk është zbatuar në sidomos në gjysmën e vitit 2024-2025, ka mbetë krejtësisht në si më thamë vlerësimet individuale të institucioneve për mosën e zbatimit për shkak të planit të veprimit. Shpresoj që në ditë të reaktualizohet dhe sinqerisht nëse Kosova është tash në paranegociat për kapitullin 34, në mënyrë logjike na gjenerohet nevoja që të kemi një strategji kombëtare të sundimit ligjit, ku është strategjia për korrupsion dhe krim të organizuar, kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, sepse ajo është një prej deficiteve serioze në këtë periudhë të përmendur, dhe që njëkohësisht, nëse kemi një strategji të miratuar nga qeveria, të ndahet edhe buxheti që asnjëherë nuk është ndarë për zbatimin e kësaj strategjie. Pra, formalisht ka pas një si më thonë angazhim, por në përmbajtje aja nuk është mbështet me buxhete për të zbatim, sepse disa nga aktivitetet natyrisht kanë pas kosto buxhetore. Dhe po shkojmë drejt fundit, kryesues, Këshilli Gjyqësor i Kosovës tashmë është në proces edhe të zgjedhjes së kryesuesit të ri. Nga antarët e Këshillit Gjyqësor, në fakt nga kandidatët për antarët e Këshillit Gjyqësor, në garën që u zhvillua, patën edhe kritika për mënyrën se si është qeverisur Këshilli Gjyqësor. Pati madje edhe kritika se ka pas lobime edhe ndërhyrje në proces të zgjedhjes së antarëve. Në garë ishin edhe dy kolegë të Gjykatës Supreme, ishte gjyqtari Bashkim Hyseni dhe Mereme Mema, të cilët patën kritika më konkrete. Gjyqtarja Mema në fakt edhe ka bërë padi për shkak të pakënaqësisë në lidhje me procesin e zgjedhjes dhe po ashtu është caktuar masa e përkohshme për rastin e saj. Si komentoni gjitha këto? Në fakt, unë besoj që gjithë të dinë që në mënyrë vazhdueshme, do të thënë, edhe në më shumë të hershme jam angazhuar që shoqëria me qenë e lirë dhe demokratike dhe ku mendimi mund të shprehet këtë hapëm. Pra, absolutisht respektoj çdo pikpamje. Natyrisht është tepër më rëndësishme që çdo pikpamje që shprehet publike të jetë brenda standardit të etikës gjyqësore. Atë mos përmbaj mosa ose përmbajtje ose dozë spekulative, është tepër më rëndësishme, jashtëzakonisht më rëndësishme. A ka pas të tillë? Nuk, me thonë drejtën, nuk kam pas kohë po fjalimet e kandidatëve, kam qenë shumë i angazhuar, por kam pa fragmente të fjalimeve. Du me theksu që për mu të dy gjyqtarët janë gjyqtarë të respektuar të Gjykatës Supreme.
kam gjithë konsideratat për zëvendës kryetare në Gjykatë Supreme, zonën Mema, me një kontribut në drejtësi. Absolutisht të respektoj këtë pikpamjet e saj që mund t'i ketë. Dhe duhet me përmend që me qenë se një farë formë diskutimi ka qenë duke që ishte, si me thonë, krejtësisht publik, ka qenë shumë e vlerësuar nga KGK-ja, pra edhe me pozitën e votuar për zëvendës kryetare, por në gjitha komisionet të rëndësishme të Këshillit nga paneli për lirim me kusht, Komisioni i performancës, po edhe kryetare e Komisionit për përzgjedhjen e bashkëpunëtorëve profesional. Dhe ne e vlerësojmë kontributin e saj. Ndërkohë që gjyqtari Hyseni e njoh më pak, me thënë drejtën, megjithatë duhet me përmend që gjatë mandatit tim është zgjedhur gjyqtar i Gjykatës Supreme, madje për koincidencë unë kam qenë njëri nga anëtarët e komisionit për vlerësimin e kandidatëve në Gjykatë Supreme. Dhe njëkohësisht po besoj që ka qenë edhe anëtar i Komisionit të Performancës, pra goxha i vlerësuar, me thënë drejtën, nga ky sistem gjyqësor. Do të më vjen keq nëse dikush e ka pa garën për anëtar Këshillit me mua, ndërkohë që unë nuk kam qenë në garë për anëtar Këshillit, sepse mandati jem po përfundon. Megjithatë janë çështje krejtësisht individuale të perspektiva të tyre, ata legitimuar nga gjyqtarët e Gjykatës Supreme, dhe për mua çdo legitimitet që vjen është krejtësisht i pranueshëm. Ndërkohë që për procesin gjyqësor për mocën unë nuk mund me komentu. Për 5 vjet jam angazhuar që secili gjyqtar në sistemin gjyqësor të ketë absolutisht pavarësi plot në vendimarrje, dhe kjo pavarësi të respektuohet. As ky rast nuk bën asnjë lloj përjashtimi këtë proces, përveç që mobilizohen shumë në çfarëdo kapaciteti që kam qenë dhe tani edhe në tarmen, që drejtësia me qenë krejtësisht e parashikuar. Kjo është garancioni i legitimitetit punës së cilit në gjykatë, po edhe atij që ose asaj që mund të jetë palë në çdo proces gjyqësor. Zoti Zogajni, në ditën e fundit të mandatit tuaj si kryesues, një fjali të vetme, cila do ishte gjëja kryesore që do dëni që të vazhdoj tutje në gjyqësor pas përfundimit të mandatit? Do doja që pasuesit, pra Këshilli aktual, ta bënte punën më mirë si Këshilli që ose ne që përfundum mandatin aktualisht. Këshillin dhe sistemin gjyqësor unë personalisht e shoh si shtëpinë time, dhe natyrshëm ne kemi punuar jashtëzakonisht shumë që secili sistem gjyqësor me qenë i suksesshëm, dhe përmes tyre edhe ne me qenë suksesshëm. Prandaj nëse sistemi gjyqësor është i suksesshëm dhe Këshilli ka suksese, atëherë vjen që edhe ne jemi pjesë e atij suksesi. Prandaj do të gëzohem gjithmonë të sukses të secilit prej anëtarëve Këshill, kryesuesve të ardhshëm, por edhe të gjithë strukturës gjyqësore.